Që për transferimit të ti të Prishtina, a i ka qenë një prej lojtarëve kyçë të skuadrës më të tituluar në vend. Me talentin e ti ndimoj kryeqyteta si që të shpallën në kampion të IPKU Superligës e Kosovës në sezonin 2018-2019. Meriton Koronica ishte shpërthyë sidomos në fazën përmbyllëse të elitës, duke qenë prej me meritorëve pse Prishtina mbajti gjallë ëndrën për të rikthyer titullin e kryeqytet pas 6 vjetësh. Edhe pse nuk ja doli klubi nga kryeqyteti mori pjesën në Ligën e Evropës për herë të 3-3 duke përfaqësuar shtetin tonë arenë ndërkombëtare. Edhe në edicionin e si vjem në elitë, Koronica ka shfaqur formë të lartë. Si rjedhoi, interesimi për të nuk ka munguar si nga klubet vendore e në rajon, ashtu edhe nga Europa. Burimet e radio-televizionit Dugagjini pran lojtarit kanë konfirmuar interesimin e disa skuadrave elitare në Zvicër, Gjermani, Hungari dhe Rumani për futbolistin Garahoveci. Kohët e fundit shumë futbolist vendor kanë arritur të deportojnë në arenën ndërkombëtare. Si duket, Meriton Koronica do të jetë lojtari radhës që më shumë gjasa do ta shohim në Europë, duke shfaqur aftësitë e tij të jashtëzakonshme futbolistike. Koronica në të kaluarën ka qenë pjesë e Rahovecit, liris e shkëndijesë të Tovës në Maqedoni. 21 vjeçari ishte pjesë edhe grup moshave të Kosovës ku arriti të deportohej deri te kombëtarja U21.